Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror në kanalin 7 ku ndër të tjera do të ndiqni. Presidenti kroat Milanović viziton Tiranën dhe dënon sulmin terrorist në veriun e Kosovës. Serbia dhe Aleksandar Vučić duhet të japin llogari. Operacion anti-cannabis në Shkodër zbulohet një ndërtese për shtatur për kurtivimin e lëndve narkotike. Arrestohen 3 persona. Presidenti kroat Milanović ishte këtë të mërkur në Tiranë për një vizitë zyrtare ku takua me homologun Bajram Begaj. Duke u ndalur te situata në Kosovë, ai kërkoi që Serbia të japë llogari për sulmin terrorist të 24 shtatorit. Nga Tirana, presidenti Kroacis Zoran Milanović dënoi sulmin terrorist të 24 shtatorit në veriun e Kosovës, duke theksuar se Serbia duhet japë llogari. Gjatë një konference të përbashkët për shtyp me kreun e shtetit shqiptar Bajram Begaj, presidenti kroat hoqi paralele me sulmit të 24 shtatorit e vrasjes së trashëgimtarit të fronit Austro-Hungaris, Franz Ferdinandit, në 28 qershorin e vitit 1914 nga një nacionalist serb, vrasje kjo që solli luftën e parë botërore. Ngjarjet paraqesin incidenti ndoshta më serioz deri më sot. Presidenti Vučić na ka borxh një përgjigje konkrete. Për dallim nga viti 1914, një iri vrau trashëgimtari në Austro-Hungaris dhe aso kohe nuk u krijua lidhje me qeverinë, por sot lidhja është shumë e qartë. Sot kemi njerëz dëshmi, ata janë trajnuar në poligone ushtarake dhe Vučić ende nuk është përgjigjur për këtë. Vendosja sankcioneve të caktuar andaj Serbis nuk si edhe asgjë, nuk ka sankcione që do të ishin frutdhënëse. Ndërsa presidenti shqiptar Bajram Begaj bëri apel për dialog mes Serbisë e Kosovës. Por çfarë mendon kreu i shtetit shqiptar Begaj për asociacionin e komunave me shumicë serbe? Çdo marrëveshje e firmosur në Bruksel, siç është edhe ajo e dakordsuar së fundi, dhe anekset e Aurorit janë të detyrueshme për të zbatuar nga të dyja vendet. Gjatë qëndrimit në Tiranë, presidenti Kroacis Zoran Milanović u takua me kryeministrin e Tiranës, me të cilin diskutoi për bashkëpunimin mes dy vendeve tona, si dhe për situatën në rajon. €120 milion janë dhënë nga qeveria për të çuar përpara procesin e rindërtimit. Ndryshimi i buxhetit për shkak të ardhurave të larta do të prek edhe fondet për mbështetjen e fermerëve. Qeveria ndryshon buxhetin 2023 dhe për shkak për këtë është bërë mbledhja e më shumë parave në arkën e shtetit. Janë 7.5 miliard lekë të arkëtuara më tepër se sa projekti fillestar i buxhetit. Ky fond së bashku edhe me të tjera të projekteve që nuk kanë patur ecuri të mirë do të rishpërndahen. Pjesa kryesore e parave do të shkojë për të vazhduar financimin e rindërtimit dhe për fermerat. Rishpërndahen rreth 46 miliard lekë, mbështetet procesi i rindërtimit me afro 12 miliard lekë. Me synim avancimin dhe përmbylljen sa më të shpejt të këtij procesi. Alokohen rreth 1.8 miliard lek për skemën e naftës dhe skemat e mbështetjes së fermerëve. Parashikohet një shtesë për fondin e ishtëpërndjekurve politik dhe gjithashtu mbështeten projektet në infrastrukturë, kryesisht në rrugë, ujësielsa dhe kanalizime. As ky fond shtesë për ndërtimin, tha kreu i financave dhe ekonomisë Ervin Mete, nuk pritet ta mbyllë përfundimisht atë. Fondi që kalon sot i jep një shtys, do me thanë se nuk e përmbyll procesin, edhe në buxhetin e vitit tjetër, do të alokojmë një pjesë fondesh që shkojnë për procesin e rindërtimit. Fal kushteve të mira atmosferike, qeveria ka kursyer nga fondi i parashikuar për korporatën elektroenergjetike për blerje energjie, duke arkëtuar më shumë para në buxhet. Rritja e të ardhurave lidhet edhe me çmimet e larta që vazhdojnë të paguajnë qytetarët për produkte të ndryshme. Edhe pse inflacioni është me trend rënës, çmimet e produkteve mbeten ende të shtrenjta. Gjyqi për tragjedinë e Gërdecit nisi këtë mërkur me pyetjen e dëshmitarve të parë. Ata treguan se shpërthimi u shkaktua nga saldimi i një karroce dore dhe kushtet e punës ishin të vështira dhe të rrezikshme për procesin e demontimit të municionave. Në procesin e rinisur të dosjes Gërdeci në gjykatën e posaçme, për 4 orë u pyetën 11 dëshmitar, të plagosur në ngjarje dhe të afërm të personave që mbeten të vdekur. Zamira dhe Feruzan Durdaj, që humbën fëmijën e tyre,
Tha në seancë se shpërthimi i Gërdecit edhe 15 vjet më pas vijon të jetë një krim shtetëror. Ndërsa avokatët gjatë pyetjeve vunë dukje se dëshmitarët nuk kanë patur asnjë marrëdhënie pune apo kontakt me ish-ministrin e mbrojtjes, por me kompaninë private në fabrikë. Po ashtu ata nënvizuan se ish-ministri Mediu nuk ka qenë asnjëherë në Gërdec. Fakt ky i pranuar edhe nga dëshmitarët. Mbrojtja shtoi në seancë se dëshmitë nuk kanë lidhje me akuzën për shpërdorim detyre ndaj Mediut. Zanafila e shpërthimit nga saldimi i një karroce dore u rrëfye edhe një herë nga roja e fabrikës. Ditën e shpërthimit isha në punë dhe te porta kryesore më erdhi një fëmijë që kërkonte të jepte ushqimin të ëmës. Qesen e mora unë dhe jam futur brenda deri tek porta e dytë. Aty pash flak pranë një karroce, ndërsa njerëzit filluan të bërtisnin. Për shkak të barutit, flaka u përhap me shpejtësi dhe ika me vrap. Më pas, kam mësuar se aty afër bëheshin saldimet e karrocave të dorës nga Qemal Deliu. Kam parë Qemalin që atë ditë ka dalë 2-3 herë jashtë për të salduar karrocat dhe të gjitha lëvizjet bëheshin me lejen e përgjegjësit. Dëshmitarët e tjerë thanë se as nuk ishin trajnuar, as nuk kanë pasur rregullore të shkruar për kryerjen e demontimit. Po ashtu, atyre nuk u janë kërkuar dokumente për regjistrimin në punë. Avokatët nga ana e tyre ngritën pretendime për qëndrime subjektive dhe i kërkuan gjykatës të bëhet një riekspertim i ngjarjes. Seanca e radhës me 15 dëshmitar të tjerë do të mbahet në 27 tetor. Gjykata e Janinës japi rrugën ekstradimit të fortit të Lushnjës Laert Haxhiu, i cili akuzohet për disa vrasje, identifikuar si kreu i grupit kriminal. Haxhiu pritet përballet me drejtësinë, pasi njëri nga ushtarët e tij, Artan Tafani, rrëfeu të gjitha krimet e bandës. Laert Haxhiu pritet të kthehet në Shqipëri dhe të përballet me drejtësinë në lidhje me akuzat e ngritura ndaj tij për vrasje, grup kriminal, shpërthime me tritol dhe një serë akuzash të tjera të rënda që rëndojnë mbi të. Dritën jeshile ka dhënë këtë të mërkur gjykata apelit në Janin, e cila vendosi pro ekstradimit të Laert Haxhiut, një nga personat më të kërkuar nga drejtësia shqiptare. Edhe pse nuk kemi një marrëveshje ekstradimi, pala greke ka rënë dakord që Laert Haxhia, i cili ndodhet në burgun e Janinës, i arrestuar pak muaj më parë, të sillet në Shqipëri pas kërkesave të dorëzuara nga policia dhe Ministria e Drejtësisë. Megjithatë, Laert Haxhiu ka dhe të drejtën e shqyrtimit të çështjes në gjykatën e lartë greke. I riu nga Lushnja akuzohet nga policia për 6 vrasje, 4 në Shqipëri dhe 2 të tjera në Athinë. Ishte dëshmia të penduarit të drejtësisë Artan Tafani, që holli dritë në disa nga vrasjet dhe krimet më brutale të shënuara gjatë viteve të fundit. Tafani u arrestua si autori grabitjes e 30.000 eurove në pikën e këmbimit të parave në Astirë dhe më pas pranoi të rrëfej krimet e tij dhe të antarëve të tjerë të grupit që drejtohej nga Laert Haxhia. Në kuadër të operacionit Kurrë Mos Haro, policia arrestoi 12 persona dhe shpalli në kërkim 4 të tjerë. Policia Shkodrës zbuloi një ambient të përshtatur për kultivimin e kanabisit me llampa. Në prangat e uniformave blu përfunduan babe bir dhe një tjetër i afër mi tyre. Babe Bir si edhe Nipi përfunduan në prangat e policisë së Shkodrës pasi u zbulua se kishin kthyer një ndërtesë të pabanuar në shtëpi bari. Pasi e kishin përshtatur me një sistem të përparuar elektrik dhe kondicionimi në të gjitha dhomat e saj, ata kishin nisur aktivitetin kriminal pak kilometra larg Shkodrës në fshatin Trush. Aksioni i policisë çoi në arrestimin e Ded dhe Anton Lacas, përkatësisht 64 dhe 36 vjeç, si edhe Lorenz Trieshit, 34 vjeç, banues në fushkuqe të Kurbinit. Ky i fundit u arrestua teksa u gjetë në gjumë brenda shtëpisë së barit. Detajet e këtij operacioni i dha në të parëndalje publike pas marrjes së detyrës drejtori i ri i policisë Shkodër, Edmond Sulaj. Si rezultati i operacionit u konstatuar se një banese pa banuar ishte përshtatur për kultivim të bimëve narkotike. Në pjesën hyrëse dhe 4 dhomat e saj u konstatuan 10 rabim narkotike të kultivuara në vazo me anë të llambave elektrike. Nga këqyrja ambienteve të banesës, përveç bimëve narkotike të kultivuara, në vazo u konstatua një sistem i përparuar elektrik dhe i kondicionimit të ti, i cili ishte montuar në të 4 dhomat dhe në hyrje të saj. Luftën me lëndët narkotike policia po e zhvillon në disa fronte, ku një prej tyre është mega operacioni Tempulli, i cili ka në fokus sigurinë në perimetrin e shkollave. Gjithashtu, strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, një vëmendje të veçantë po i kushtojnë zbatimit të masave të paketës sigurisë në shkolla dhe i vijimit të mega operacionit policor të koduar Tempulli, për parandalimin dhe goditjen
e tentativave për shitje të lëndëve narkotike në afërsi të shkollave, si rasti në dy shkollat qytetit Shkodrës ku dy nxënës shpërndanin lëndë narkotike në shkollat ku ishin nxënës. Deri më tani në qarkun Shkodër janë zgjesuar 158.621 bim narkotike të kultivuara në tokë dhe 41.883 fidan të kultivuar në kubik, të cilët janë konstatuar që në fazën fillestare. Për këto raste janë arrestuar dhe proceduar penalisht 74 autorë. Beteja e studentëve të mjekësisë zhvendoset në gjykatë në kushtetuese, ata thonë se kanë bërë gati padinë për të rrëzuar ligjin që sipas tyre i detyron të punojnë në Shqipëri 5 vjet pas përfundimit të universitetit. Në javën e tretë të bojkotit, studentët e mjekësisë së përgjithshme janë shprehur se kanë gati padinë për të ankimuar në gjykatën kushtetuese ligjin që i vendos mes dy zgjedhjeve. Të paguajnë 250.000 lek tarifën për vit studimi ose të nënshkruajnë një kontratë me shtetin për 2 deri në 5 vite punë të detyruar në Shqipëri pas studimeve. Ata shprehen se nuk do të ketë kompromis. Zyra e dekanatit në Fakultetin e Mjekësisë së Përgjithshme po monitoron në heshtje protestat e studentëve, ndërkohë të rinjt shprehen se do të gjendet një mënyrë për të zëvendësuar orët mësimore, duke pretenduar se kanë mbështetjen e stafit akademik. Edhe këtë të mërkur, marshimi paqësor nisi nga godina e kuqe dhe përfundoi tek Ministria e Arsimit dhe Sportit. Sërish, studentët kërkuan një përballje me ministre Nogerta Manastirliu. Ata shprehen se kalimi i ligjit në procedurë të përshpejtuar është në shkelje të dinjitetit të tyre. Stomatologjia, infermieria, të gjitha, domethënë të gjithë që janë pjesë e fakultetit janë bashkuar me ne. Pedagogët janë dakord, do me thë nuk është se po na ushtrojnë presion me mungesa apo presionet të ndryshme. Plotësoni kushtet të cilat duhet kënë mjekët dhe mbi gjitha pacientët, që nesër në pacientët mos të themi shko blik të ilaçin, sepse nuk është në spital, që ne nesër mos të themi që nuk punon skaneri dhe hajde një dit tjetër, që ne pacientët tanë të mos të themi që shko tek privati sepse shtetet nuk e ofron këtë gjë. Pra ne kemi pasur këto kërkesa, më sakt dhe këto problematika që kemi parashtuar gjithmonë. Sa kaq Ministria e Arsimit dhe Sportit në një reagim për Vision Plus është treguar e gatshme për të pritur studentët në diskutime mbi problematikat që i shqetësojnë ata, por gjithashtu fton të rinjt që ta shohin ligjin në të mirën e tyre personale, por edhe të Shqipërisë. 10 banorë të fshatrave të Dukagjinit prej një jave janë të izoluar për shkak të rëshitjes së një masivi shkëmbor, por situatën e bën edhe më problematike fakti që ata udhëtojnë në këmbë buzumnerës duke rrezikuar madje edhe jetën. I ngjajnë në pamjeve të të aratisurve nga zonat e luftës, edhe pse nuk vijnë prej andej. Janë banorët e fshatrave të Dukagjinit në malësitë e mbi Shkodrës që po udhëtojnë drejt kësaj zone të thellë malore dhe anasjelltas. Në këtë segment rrugor që lidhë Shkodrën me Dukagjinin, njërë ndryshe si ura e telit, komunikimi është thuajse i pamundur. Rrëzimi e eskavatori që i mori jetën 59 vjeçarit Zef Përndreu ka bërë që prej afro një jave kjo rrugë të jetë bllokuar dhe banorët për të komunikuar mes Shkodrës dhe Dukagjinit duhet të kalojnë në këmbë duke rrezikuar jetën. Masivi shkëmbor i rrëzuar ndërsa po punohej për zgjerimin e rrugës tashmë qëndron si kufi ndarës duke mos lejuar qarkullimin asnjë automjeti. Banorët udhëtojnë me orë në këmbë apo me mjete të tjera për të mbërritur deri në këtë pikë, ku më pas vijnë automjetet nga Shkodra që ju sjellin ushqime apo bëjnë lëvizjen e tyre për nevoja të tjera në qytet. Pesor. Pesor në kam? Kam. Firmoj e mire, tu ashtë thejës i mjellit. Të shkatë tërë ditë që nuk ka furnizim, familjet. Më në pëse zash është tirë bëllë, dhe peshe vetë, se si ja. Po kësa shtetë. Edhe pse janë të vetëdijshëm për rrezikun, nuk kanë zgjidhje tjetër. Kufiri ndarës mes jetës dhe vdekjes është një pakujdesi e vogël që mund t'i hedhë në humner. Peshin i vetë se si po kalojnë njerëzit, njerëzit po rrezikojnë jetën. Për ditë e moshum se këtu është zonë si duhet me nërhy se s'bën shteti për me hapë këtë rrugë. Sa herë kena nevojë duhet mi bajt me ka, pak me tërshit koma shife. Shumë të rënishtje.
Prej më shumë se një jave, në dy njësi administrative, nuk zhvillohet mësim dhe nuk funksionon as qendra shëndetësore. Apeli i tyre është që autoritetet të ndërhyjnë për hapjen e rrugës sa më parë. Duhet me nërhy shteti me hap rrugën. Janë dy komuna, dy njësi bashkiake, Pulti dhe Shoshi, si janë të blokume totalisht. Rruga për në shalë, si quhet gjoja rruga, e nuk kalohet. Njim prej shtetit me hap rrugën, me shpërte rrugat. Prej momentit të rrëzimit të ekskavatorit që i mori jetën drejtuesit të tij, prokuroria dhe policia e kanë bllokuar punën pasi zona konsiderohet skenë krimi. Ndërsa përsa i përket kohës se kur do të nisë puna për zhbllokimin e rrugës që mban peng më shumë se 200 familje, kryebashkiaku Benet Beci njoftoi se në ditët në vijim do të ndërhyjnë me shpërthime me mina për hapjen e malit dhe për 20 ditë do të mbyllet ndërhyrja në këtë rrugë. Dhe këtu kemi i përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.